Për të diskutuar disa nga zhvillimet më të rëndësishme në Kosovë përgjatë ditëve të fundit, do të kemi në një komunikim të drejtë për drejtë analistin Nexhmedin Spahiu. Profesor, përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësit ju kem në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Në fakt, vendimi që ka marrë LDK-ja për shkarkimin e Vjosa Osmanit ka sjellë reagime të shumta, madje fjala e saj dhe qëndrimet që ka mbajtur kanë bërë xhiron e rrjeteve sociale, duke u komentuar si qëndrime të drejta, por edhe në këndin tjetër duke u kundërshtuar për veprimet e saj. Çfarë po ndodh në Kosovë? Po, është një luftë politike brenda LDK-s. Shkarkimi i saj është rrjedhoi e faktit që tani kryetari i LDK-s Isa Mustafa e ndjen veten më të fuqishëm për shkakun që ka formuar qeverinë, ka do të thotë natyrisht kur je në pushtet je më i fuqishëm, ka përkrahjen e amerikanëve për shkakun e dialogut, për shkak një qëndrimi pak më të drejtë ndaj dialogut në Serbinë se sa Albin Kurti. Dhe ai ka shfrytzuar rastin që ta largoj rivalen e vetë kryesore brenda LDK-s Vjosa Osmanin, por rezultati votimit tregon që në fakt edhe pse nominalisht i suksesshëm për Isa Mustafën, për shkakun që shumica e antarëve të këshillit drejtues të LDK-s e votuan shkarkimin e saj, mirë po kjo shumicë nuk ishte edhe gjithash, do më 57% e antarëve të këshillit drejtues, gjë që tregon një fuqi jashtëzakonshme politike në mesin e strukturave drejtuese të LDK-s të zonjës Osmanit. Morë parasysh ajo përkrahja e gjerë që ka në antarësinë e LDK-s dhe në mesin e simpatizantëve të LDK-s ka bërë që të ishte kandidate për kryeministër përkundër vullnetit të Isa Mustafës, më dja i vete pa të arsyshme që ta kandidonte atë për të përfituar sa më shumë vota. Kështu që në kjo është një zhvillim normal, dhe më thënë i luftës politike brenda një subjekti politik që mban në qeverinë e Kosovës. Në qëfar niveli është përfaqësimi i qytetarëve të Kosovës, teksa një pjesë e tyre kanë kërkuar ripërsëritjen e zgjedhjeve, zhvillimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme? Nga ana tjetër, shohim edhe situatën brenda partive politike dhe luftën e hapur politike mes tyre. A janë të përfaqësuar sot qytetarët e Kosovës, zoti Spahiu? Po, sigurisht që të kandidosh, të dalësh në zgjedhje duke pasur një kandidat për kryeministë dhe në fund ta zgjedhësh një tjetër kandidat, kur të jepët mundësia të bësh pushtetin, kjo është një mashtrim. Është një mashtrim kulminant, zgjedhor, dhe këtë e ka bërë Isa Mustafa duke kandiduar Vjosa Osmanin për kryeministër dhe në fund duke zgjedhur Abdullah Hoxha për kryeministër. Pra ndaj, kjo e bënë që qeveria të mos jetë legjitime. Kjo fakt, në momentin përse bëhen zgjedhje çdo 4 vjet, pse bëhen, pse është demokracia pikërisht për të përfaqësuar zëri qytetarëve, pse bëhen premtime zgjedhore. Premtimet zgjedhore nuk bëhen për të gënjur, për të gënjur zgjedhësit, por për t'ju treguar atë se çfarë ata do të bëjnë gjatë atij mandati. Dhe prandaj zëri qytetarëve këtu në fakt kanë ngelur anash, meqense dy kandidatët më të votuar të këtyre zgjedhjeve, Albin Kurti dhe Vjosa Osmani, thotë kanë pasoja, nuk janë në vendin ku do duhet të ishin. Në fakt, Vjosa Osmani është akoma kryetare e Parlamentit të Kosovës, por duke i falendruar faktit se është propozuar nga vetëvendosja dhe ajo nga aty nuk mund të hiqet pa partnerët e dikurshëm të LDK-s dhe nuk mund të hiqet nga ky pozicion pa propozimin e vetëvendosjes së Albin Kurtit, por ajo u hoq nga organet drejtuese të LDK-s duke qenë nën kryetare e saj. Kjo që besoj që kjo e bën zonin Osmani që të jetë kandidate serioze në zgjedhjet të ardhshme në LDK-n për ta marrë kreun e LDK-s, çfarë do të bëjë deri atëherë do ta shohim, por gjithsesi kjo nuk është një lojë ndeshme nga ana e kryetarit të LDK-s Isa Mustafa, i cili gjithë karrierën e tij politike ka ndërtuar me këso lloj
e veprimesh jo vetëm tani në këto 20 vite të fundit të Kosovës së lirë, por edhe gjatë kohës autonomisë së Kosovës edhe që nga koha kur ka qenë kryetari i njëjtë. Që kjo është një veprim i pritur nga ona e tij. Qartë, por këto përplasje politike zhvillohen në një kohë kur po përgatitet edhe një takim mjaft i rëndësishëm në Shtëpinë e Bardhë dhe në Washington për rinisjen apo se si do të shkojë më tej çështja mes Kosovës dhe Serbisë. Nga ana tjetër janë analistët e po ashtu zëra të rëndësishëm që flasin për fuqizimin e lobit serb, jo vetëm në institucionet e Shteteve të Bashkuara, po ashtu edhe në ato të Bashkimit Evropian dhe në shtete të tjera më të vogla por me influencë. Ju si e keni parë, është një moment i gabuar për këto përplasje politike që janë në Kosovë dhe nga ana tjetër lobi serb po përparon mëtej në institucionet që kanë të drejtë vendosin apo të negociojnë palët në nisjen e dialogut. Spari, kjo është e vërtet që lobi serb po forcohet dhe kjo fal faktit që një Serbia po këndelet pas disfatave një pasnjëshme në dekadën e fundit të shekullit të kaluar. E dyta që alati i saj natyrshëm Rusia, po ashtu është në shekull 21, është këndelur. Rusia e Putinit nuk është njësoj si Rusia e Boris Jelcinit, dhe prandaj në këtë drejtim Serbia ka një krah më të fortë. Dhe për sësaj përket përplasjeve të klasës politike kosovare në një kohë kur nevojitet një koncentrim për të bërë një pazar sa më të mirë me Serbinë në këmbim të marrjes e njohjes nga ana e Serbisë. Fatkesisht, politikanët kosovare kanë më përzemër luftën dhe njëri tjetrit dhe goditjen me bryla në momentet e këtila njëri tjetrit se sa interesin kombëtar të cilin nuk e, edhe pse ajo është në një mënyrë i definuar qartë, prapë se prapë atyre më tepër më shumë dëshirojnë që të kjenë ata që në krye se sa të realizohet kjo interes kombëtar. Por është edhe një gjë tjetër që është e vërtet objektive, që bisedat në fakt me Serbinë në thelb janë biseda mes Washingtonit dhe Beogradit, ku Kosova ka më tepër rol formal se sa një rol esencial. Prandaj këtë fakt politikanët kosovarë edhe nuk shqetësohen atë shumë duke ditur që tjetër kush do të bëj punën që do duaj ta bërin në ta dhe e shëzojnë këtë fakt për ta goditur njëri tjetër. Kështu që fakti që Albin Kurti nuk arriti, nuk diti të pozicionohet mirë në politikën e jashtme edhe ka shi partnerit kryesor të Kosovës, Shtetet Bashkuarat Amerikës, fakti që dha mundësia Isa Mustafës dhe Hashim Thaçi që t'jenë ata cilët do ta bëjnë këtë lojë, tani shfrytëzoi për ta goditur politikisht rivalin e vet Vjosa Osmanin për të dhënë një goditje, të cilën ha për ha është një goditje, por do ta shohim se si do zhvillohet loja më gjatë në perspektivë më të gjatë. Zoti Spahiu, si mendoni ju, folët në fakt për pazare, duke nënkuptuar të gjithë marrëveshjen apo se si do të funksionojë edhe stabilizimi i situatës nëse do të arrihet mes Prishtinës dhe Beogradit. Por nga ana tjetër, ju si mendoni, do të jetë shkëmbimi i territoreve një nga çështjet e diskutimit në Washington mes palëve? Nuk e besoj, megjithëse nuk përjashtohet. Shkëmbimi i territoreve është një kërkesë së Serbisë. Duhet të kuptuar kështu në pazarin për të dhënë njohin parësisë Kosovës, por a do të prehet pazarin në këtë pikë, të më thonë, a do tjetë ka që shtrejnë për Kosovën, apo jo, do të varët se si do të zhvillohen negociatët dhe në fund, dhe kryesisht do të thashtë kërën kryesore e kanë Shtetet Bashkuara Amerikës, dhe ju patë deklaratën e ambasadorit Grenell, i cili tha se kjo ka qenë një
ideja e Boltonit e këshilltarit të kurshëm të presidentit Trump, por jo edhe të e presidentit Trump. Kështu që kjo e bën në një mënyrë largon këtë pjesë nga pazari, megjithëse jo thellësisht sepse Beogradi do të insistojë për këtë deri në momentin e fundit. Unë kam bërë publike para disa kohë, se ne 3 vite më parë, një grup profesorësh nga të gjitha partitë politike të Kosovës dhe të profesorët politikë nga të gjitha partitë politike të Serbisë dhe disa intelektual nga Kosova dhe Serbia, e kem marrë pjesë në një takim të tipit Chatham House në një ambasadë të rëndësishme në Beograd, ku është diskutuar çështja e përmbylljes së konfliktit mes Kosovës dhe Serbisë, dhe aty për herë të parë kem parë në rastin të shumë se cilat janë kërkesat më të sinqerta të Beogradit lidhur me atë se si dëshirojnë ta mbyllin të problem. Në këtë mbledhje, në këtë tubim, unë kam diskutuar i pari dhe kam thënë që ne nga Beogradi kërkojmë vetëm një gjë, kërkojmë njohjen nga e parësisë e Kosovës, kurse profesus të sërb le të thonë atë se çfarë ata dëshirojnë të marrin në këmbim të kësaj. Kërkesat kanë qenë 5 dhe nga ona e profesorëve sërb, ku kanë qenë jo liderët politik, partive politike, po kanë qenë profesorësit, do më thonë, nënkryetarë partive politike, antarë kërësis, ti nivelli, por gjithësësi, do më thonë, edhe pjesë marës nga partia e Kuqiqit, e Daqiqit, të gjitha partive politike sërbë, dhe naturisht po i këj nivele dhe partijo politike kosovare dhe intelektualve, dhe kërkesat e sërbëve kanë qenë to 5. Një kanë thënë që ne dëshërojmë që të ne këthejnë një komunat e Leposavicit, Zubin Potokut dhe Zveçanit, jo pse këtë teritor na duhet gjë, ose që këndoj vlerë për ne, por me qenë se në hardë dhe duket një copë e madhe, atëhere kjo mund t'i sfigojnë publikut se kemi përfituar diçka nga kjo njohja që po i bëjmë Kosovës. Kërkesat dytë ka qenë që të kryohet asociacioni komunave me shumicë sërbe, e cilët në të do të ketë kompetencën e planifikimit hapsinore, do të ketë kryqytetin Mitrovicë Veriore. Kërkesa e tretë është që Kosova të obligohet që të mos kërkojë dëmshpërblime, qoftë për viktimat e luftës, qoftë për shkatrimet që në bërë gjatë luftës, pas në shkrimit të kësaj marrëveshje, duke ditur se pas që Serbia ta njohë Kosovën, gjasët e Kosovës që ta ndërtojnë organizmat ndërkombëtar janë të mëdha dhe kësaj duke qenë pjesëtar, duke qenë antar të organizmat ndërkombëtar dhe vlinë e drejta për pjesëmarrje në gjykatën ndërkombëtare edhe në institucionet tjera që mund të bëjnë kërkesa të tilla. Kërkesa e katërt ka qenë që sërbët nuk duan që të ketë komuna shqiptare në Serbi, dhe për këtë ata janë të gatshëm të japin shqiptarëve 2 fshatrat e Bojanovcit, 3 fshatrat Përsheves dhe qytetin e Përsheves, dhe pastaj pjesën tjetër të këtyre komunave do të bashkonin me komunat sërbe, kësistoj të eliminonin mundësin që në Serbi të ketë komuna me shumicë shqiptare, dhe kërkesa 5 ka qenë që nuk duan që Kosova të jetë e pavarur, por që duon që kjo që t'i bashkohet Shqipërisë. Dhe në pyetjen se si do të funksionoj atëherë asociacioni i komunave sërbe, atëherë kanë thënë, por në kuadër të Shqipërisë. Dhe nga më pas, do atë pas 7 muaj, 1 viti, nga kjo bisedë, atëherë vjen dalë edhe publikisht qëndrimet e presidentit Thaçi, kryeministit Edi Rama,
presidentit Vučić e tjerë, të cilët kanë biseduar me në këtë sens. Por, unë mendoj që këtë se është lejuar një bisedë tillë, ka qenë për shkëmbim territorëve të tjerë, ka qenë një trik amerikan për të nxitur Serbinë për diskutuar në mënyrë që më pas të zbres pazari dhe të diskutohet për gjëra më të lehta. Dhe mendoj që në këto 5 pika, këto 5 kërkesa të Serbisë, tani zgjidhja kërkohet në mes të plotësimit të deri diku të pikës 2 dhe 3, dhe më thënë të kompetencët e asociacionit me të komunave me shumicë serbe dhe ndoshta të një lloj kompenzimi ose mos kompenzimi që do të thotë Kosova do të thotë paguaj një sasi parash. Kjo sasi parash është në këmbim të marrjes së njohjes. Kjo do të thotë nuk është të thonë që ti paguajnë kesh, por edhe vetë fondet se hiqë dorë nga kërkesa për kompenzime, për, është një loj, si të them, pagese për këtë. Për të përmbyllur, çfarë prisni ju nga zgjedhjet që zhvillohen sot në Serbi? Duat të risel në vëmendje edhe situatën në Luginën e Preshevës, ku partitë politike shqiptare janë mbledhur me një listë vetme për të bashkuar kështu forcat. Do të ketë bashkëpunim në të ardhmen, si mendoni, dhe impaktin e këtyre zgjedhjeve? Prisni të ndryshojë diçka? Jo, nuk besoj se do ndryshojnë diçka nga skena politike në Serbi. Pres fitoren e presidentit Vučić, partisë së tij, është një gjë mirë që nga ona e shqiptarëve në Luginën e Preshevës, më në fund të gjitha partitë politike janë të buar atë një koalicioni për të pasur më shumë deputet në parlamentin serb, gjë që herëve të kaluara ka pasur bëdë dhe lëqen nga disa të cilët edhe i kanë bojkotuar këto zgjedhje, çfar me gjë nuk kanë arritur asgjë. Do të përmendur këto edhe merita e radhë pare Tiranës zyrtare dhe ministrit jashtëm Gencakaj, i cili ishte atje në Luginë e Preshevës dhe ka bërë përmendoj përpjekje për të realizuar këtë koalicion, më shumë se sa ndoshta e faktore politik në Kosovë, të cilët kanë qenë pak më të tërhequr, gjë që është dashur dhe u ka takuar ta bëjnë këtë punë në përbashkimin e faktorëve shqiptar për të siguruar sa më shumë mandate, të cilët objektivisht mund të kenë 3 ose 4 mandate në 3 ose 4 deputet në parlamentin serb, por ata deri më tani kanë pasur vetëm një për shkak pikërisht të bojkotimit. Ajo çfarë është e rëndësishme për shqiptarët, edhe nëse përfaqësohen në mënyrën më të mirë, do duhet që të bëjnë jenë më aktiv edhe në jetën parlamentare, duke formuar ndoshta grup përbashkët me pakica tjera të cilat jetojnë në Serbi, sidomos me profesorët e Sanxhakut, që janë lidhje më natyrshme, e ndoshta edhe me parti të tjera në mënyrë që të kenë një zë më, si të them, më influent në parlamentin serb dhe në rrjedhat politike në Serbi. Unë falenderoj shumë për këtë komunikimin dhe analizën e holësishme për të gjitha zhvillimet në Kosovë, Serbi dhe më gjerë. Faleminderit, zoti Spahiu. Faleminderit një.